se erë do të nga dysot zonja dhe zotrin, të janë zhvillimet kryesore të paradites. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë se mbështetja ruse për Serbinë rrezikon të gjithë Ballkanin, duke folur për median ai shtonë se është rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë i bashkuar në mbështetje të Ukrainës për të mbrojtur nga agresioni rus. Lideri i ri i Hezbollahut është vendosur në shënjesër nga Izraeli, i cili ka shtuar sulmet në Liban. Një raketë raportohet të ketë rënë një shumë larg aeroportit ndërkombëtar libanez. Dhjetra mijë njerëz janë larguar drejt Sirisë, por një sulm ajror i Izraelit ndaloi trafikun pranë pikës kryesore kufitare Liban-Siri. Deputetët e opozitës bllokuan dyert e sallës plenare duke rikthyer skenat e një viti më parë. Përplasje me oficerët e gardës dhe përfaqësues të mazhorancës, seanca e shkurtër vijoi normalisht, ndërsa në obor digjeshin manekin me veshje burgu dhe me fotografitë e kryeministrit Rama dhe ish-ministrit Xhafaj dhe vëllezërve të tyre. Kryeministri Edi Rama ju nënshtrua një ditë më parë një ndërhyrje kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Këtë të premte ai ka lënë ambientet e spitalit dhe gjendje e tij shëndetësore paraqitet e mirë. Do shohim këto lajme dhe të tjera më të zgjeruara. Presidenti turk Erdogan ka planifikuar një vizitë një ditore në Shqipëri dhe më pas do të udhtojë drejt Serbisë. Data e vizitës është parashikuar në 10 tetor në Tiranë dhe 11 tetor në Beograd, por për shkak të zhvillimeve në lindjen e mesme agjenda mund të ketë edhe ndryshime. Erdogan rikthehet në Tiranë pas më shumë se 2 vitesh pasi vizita e fundit në Shqipëri ka qenë në fillim të vitit 2022. Seancës plenare të ditës së djeshme i paraprin tensionet jashtë sallës. Deputetët e opozitës të përjashtuar nga punimet u përleshën me gardistët dhe tentuan të pengojnë kolegët e mazhorancës të hynin në kuvend. Garda pengoi edhe deputetët e tjerë opozitar që nuk ishin të përjashtuar. Në ambientet e jashtme demokratët dogjën manekin me veshje burgu, të cilëve u kishin vendosur fotografitë e kryeministrit Rama dhe Fatmir Xhafajt, si dhe vëllezërve të tyre. Raja mes përfaqësuesve të popullit parashikohet të jetë në formë intelektuale të mendimeve, por këtë të njëjtë, kuvendi u kthye në arenë ku deputetët u kapën me duar, duke kaluar në dimensionin fizik të rrahjes. Pastaj mos mbret me dorë. Mos mkap me dorë ti mos. Ikësh degenerim. Un po. Hajde provoje. Mos mbret me dorë. Hajde marr burr. Mos mbret. Opozita shkoi mbi një orë përpara nisjes zyrtare të seancës plenare, por u la jashtë deri nga Garda Republikës. Punojësit të cilës duke se kishin marrë urdhrat e qartë, asnjë deputet opozitar nuk duhet të hyjë në sallë, qofti përjashtuar apo jo. Jo mirë ne që në paska shpallur armiq, po janë deputetët që s'kanë qenë seanca ditë dhe që nuk kanë masë, po nuk i lejojnë. As ministrat nuk u kursyen. E fisa gasë në të ty, në e zonë të nëresh, e të piktur që lënë dhe pjetës. Taktika e gardës futi në Gratsk demokratët. Ata përdorën ato mjetin e Lisa Spiropalit për të të hequr vëmendjen opozitarve, të cilët e rrethuan me qëllim dalimin e kryeparlamentarës për të hyrë në sallën e seancave plenare. Por Mercedesi Spiropalit ishte një diversion, pasi ajo së bashku me socialistët e tjerë, u futën cintim thi nga dera e pasme. Makina është bosh, ka hynë në rrokoz, ka hynë nga dera e banjos, kryetaria e kuvendit. Socialistët arritën të futeshin në salle të bënin korumin për të vijuar punimet, ku Spiropali mori në mbrojtje gardën pavarësisë e salle, kishte lënë të gjithë opozitën. Pa diskutim që deputetët që nuk janë të dënuar duhet të jenë në sallë dhe ata që i pengojnë po bëjnë një akt shumë të rënd, jo vetëm ndaj tyre, por edhe ndaj gardës Republikës, për cilën kërkoi të gjithë mirënjohjen tonë edhe të publikut që bën një detyrë shumë të vështirë. Teksa në sallën plenare socialistët flisnin me veten, demokratët vijuan zjarrin. Katër manikin të veshur në uniforma burgu dhe ku të ngjitur kishin fotografitë e Edit dhe Olsi Ramës, Fatmir dhe Agron Xhafajt, u dogje në oborin e parlamentit. Medaljen e hirit përfundoi dhe aksioni kësaj seance, duke lënë surprizë vijimin e saj.
ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha, si të na teket. Pra rast pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër. Teksa demokratët largoheshin. Socialistët dolën nga salla pasi seanca përfundoi në pak minuta. Në emër të tyre doli të fliste Taulant Balla, i cili është i bindjes se sherri në kuvend bëhet për arsye të tjera. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate, e ka gabim. Dhe kush mendon që i merr shqiptarët për budallënie, ka shumë gabim. Me përfundimin e seancës, Spiro Palli nuk shkoi te zyra e saj, por te Bajram Begaj, ku burimet jo zyrtare njoftojnë se fokusi i bisedës ishte kriza politike që ka përfshirë parlamentin. Një forum rajonal me temë antikorrupsioni në shfrytëzua nga kryeparlamentarja Elisa Spiro Palli për të deklaruar se ka nisur të mbledh kujtime nga aksioni opozitar, duke i trajtuar këmbët e karrigeve të hedhura drejt saj si dhurata të ruajtura në kornizë. Në takim ishte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian që dhurat i bëri një listë prioritetesh ku sipas tij majoranca duhet fokusohet. Një prej këmbëve të karrikes që fluturojnë në kuvend për të goditur Elisa Spiro Pallin tashmë ndodhet e kornizuar në zyrën e saj. Kryetarja kuvendit duket se ka nisur ta kthej koleksion hajmalish aksionin e opozitës, siç tregoi në tryezën e forumit rajonal për politikat e mirëqeverisjes dhe antikorrupsionit, teksa ishte në krah ambasadori të Bashkimit Evropian dhe kreu të SPAK, pohoi se këtë dhuratë ja kishte bërë stafi i saj ngushtë. Do ta mbaj çako në zyrë atë kornizën e xhamt me brenda copën e drujt që u hodh egërsisht kundër meje dhe kundër kuvendit të Shqipërisë. Pastaj do e marr në shtëpi, ta kem si një kujtim të keq apo si një mësim të mirë, që dëshmon se dhuna është kurdoherë e dënueshme në çdo formë që ajo shfaqet. Edhe me forcën e kartonit, edhe me brutalitetin e zjarrit që u shfaq ditët e fundit në kuvend. Teksa Spiro Palli fliste për dhuratën simbolike të marrë nga stafi, përfaqësuesi i Brukselit i dhuroi një listë me prioritete, duke i treguar kryetarës së kuvendit se ku duhet të fokusohet lufta kundër korrupsionit. Përpjekjet antikorrupsion duhet të jenë të dukshme duke përfshirë parandalimin, zbatimin e ligjit dhe ndjekjen penale. Ne presim që puna e qeverisë për punën antikorrupsion 2024-2030 të përfundojë së shpejti dhe pas miratimit presim zbatimin e plot të kësaj strategjie, në veçanti në sektor me rrezik të lartë si kadastra, administrata tatimore, dogana, prokurimi publik, arsimi dhe shëndetësia, po aq e rëndësishme është që partnerët në rajon të shmangin veprimet që minojnë përpjekjet antikorrupsion. Për shembull, dobësimin e transparencës në prokurimin publik apo akte ligjore të porositura që anashkalojnë procedurat standarde apo kufizimin e mandateve të organeve të pavarura antikorrupsion. Pikërisht e pavarësia institucionale u ndal edhe kreu i SPAK Altin Dumani, teksa renditi arritjet e punës së prokurorëve në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Kemi edhe garancitë kushtetuese dhe ligjore që kjo strukturë posaçme të ushtroj në mënyrë të pavarur, të pandikuar funksionet e saj. Kur them pavarësi, kam parasysh pavarësinë jashtme nga pushtetet e tjera, por edhe pavarësinë e brendshme që është pavarësia e prokurorëve të çështjes në ushtrimin e ndjekjes penale dhe pavarësia e tyre nga drejtuesi i prokurisë apo nga struktura të tjera në prokurori. Dumani shtoi se lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk është sfidë vetëm e SPAK-ut, por kërkon angazhim të veçantë të të gjitha autoriteteve shtetërore dhe shoqërisë civile. Për llogaritë të hetimit të dosjes 21 janari, gazetari Artan Hoxha depozitoi në SPAK një audio regjistrim të pretenduar të komunikimeve në radio të gardës gjatë protestës së dhunshme. Sipas gazetarit, në materialin 34 minutësh dëgohet edhe urdhri për hapjen e zjarrit dhe ndalimin e tij. Gati 4 muaj pasi mori në dorë hetimin e çështjes 21 janari, SPAK administroi një regjistrim audio ku pretendohet të jenë komunikimet e funksionarëve të gardës në çastet kur u vran 4 protestues. Materiali audio u depozitua në SPAK nga gazetari Artan Hoxha, i cili për 3 orë dha shpjegime para hetuesve të çështjes. Në këtë material që është diku te 34 minuta, janë kryesisht komunikimet, sidomos në momentin e vrasjeve, brenda 7 sekondave, jepet urdhri për të hapur zjarr dhe në sekondën e 7 jepet urdhri për të ndaluar.
materiali që bëhen po ashtu për të identifikuar që kush janë njerëzit ose zinxhiri komandusi gardës që ka patur atë ditë situatën në menaxhim sipër. Hoxha tha se materiali i siguruar prej tij ishte regjistruar me një diktofon nga një person që ditën e ngjarjes kishte akses në kanalin ku komunikonin vetëm drejtuesit e gardës. Andaj aty gjendet i gjithë mozaiku i urdhrave që janë dhënë para se të ndodhin vrasjet, gjatë vrasjet dhe mbas vrasjet. Pra aty është bërë shumë e qartë që vrasjet jo vetën që kanë qenë me urdhër, por që urdhri ka ardhur nga lart dhe urdhri ka qenë me gjatësi më të madhe. Urdhri është dhënë për të qelluar dhe urdhri tjetër i menjëhershëm ka ardhur për të ndaluar. Pas administrimit, kjo provë pritet i nështrohet akt ekspertimeve teknike për autenticitetin e më pas për identifikimin e personave të përfshirë. Hetimi për çështjen 21 janari u regjistrua në SPA Korrikun e këtij viti në zbatim të një vendimit të gjykatës së lartë që urdhëronte strukturën e posaçme të hetonte kallëzimin e bërë nga bashkëshortja Alex Nikos, Raimonda Nika. SPAK po heton për veprat penale të vrasjes në rrethana të tjera cilësuese kundër dy ose më shumë personave, shpërdorim të detyrës e kryerje të veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës, të treja kryer në bashkëpunim. Mëngjesin e djeshëm, kryeministri Edi Rama i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Unë në lidhje të drejtë për drejtë kam kolegen Ornella Joti për të na treguar se si është gjendja e kryeministrit sot dhe nëse i ka lënë apo jo ambientet e spitalit. Përshëndes Ornella, si është gjendja e kryeministrit Edi Rama sot? Kreu i qeverisë ka lënë ambientet e spitalit në QSUT dhe tashmë ndodhet në shtëpinë e tij. Mjeku dhe shefi i kirurgjisë, profesor Arben Gjata, konfirmon për Radio CNN se rreth orës 9 të këtij mëngjesi, të mëngjesit të së premtes, kreu i qeverisë, pasi është nënshtruar ekzaminimeve dhe kontrollit rutin, pas ndërhyrjes që ai kreu një ditë më parë, ka lënë ambientet e spitalit. Shefi kirurgjis po ashtu konfirmon se gjendja shëndetësore e kryeministrit ishte e mirë si gjatë natës edhe pas kontrolleve dhe ekzaminimeve që kanë kryer mjekët ditën e sotme. Vetëm pas përfundimit të ekzaminimeve, ati është dhënë okej, le themi, nga mjekët për të lënë spitalin dhe për të vijuar sigurisht protokollin si pas mjekve që duhet të ndjekë në shtëpi. Nuk dihet nëse agenda e kryeministrit, kjo do t'i pengoj agendën në vijim të kryeministrit, me gjithatë mjekët e spitalit do thonë që do t'jenë në kontakt të vazhdueshëm me kreun e qeverisë në lidhje me gjendjen e tij shëndetësore për ta ndjekur në ditët në vijim. Ka pasur detaje nga ana e mjekëve edhe për shkallën e rrezikshmërisë, të vështirësisë për këtë operacion apo qoftë edhe për kohën që i duhet kryeministrit për të marrë veten më njëherë pas kësaj ndërhyrje? Referuar mjekëve ka qenë një ndërhyrje relativisht e thjeshtë, megjithatë çdo ndërhyrje kirurgjikale ka rrezikshmërinë e saj në momentin që hyn në një sallë operatore, por mjekët konfirmojnë për A2 se ndërhyrja ditën e djeshme ka rezultuar me sukses, nuk ka patur probleme gjatë operacionit të kreut të qeverisë, i cili kishte probleme me hernjen inguinale apo dhjamthi si shnjet në gjuhën popullore, gjithçka sipas mjekëve shkoi normalisht. Edhe vizitat këtë treguan edhe vizitat post-operacionit, po ashtu edhe ekzaminimet e sotme, çka bën, le të themi që i dhanë okejin kryeministrit për t'u kthyer për të lënë ambientet e spitalit dhe për t'u kthyer në shtëpi. Nuk dihet se dhe sa di do të qëndroj kreu i qeverisë nën kontrollin e mjekëve dhe sigurisht për të ndjekur sugjerimet e bluzave të bardha në lidhje me atë që duhet të respektoj me protokollin post-ndërhyrjes kirurgjikale. Ornella, faleminderit për detajet që përcolla. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se mbështetja ruse për Serbinë rrezikon të gjithë Ballkanin. I pyetur nga Associated Press se çfarë do të thoshte për Ballkanin dhe për Kosovën nëse Rusia do të mbizotronte në Ukrainë, përgjigja e Kurtit ishte se në këtë çrek shekulli në Ballkan kemi pasur shkallën më të lartë të paqes, lirisë dhe demokracisë, por kjo mund të ndryshojë nëse Rusia mbizotron në Ukrainë. Kurti theksoi se është shumë e rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë i bashkuar në mbështetje të Ukrainës për të mbrojtur nga agresioni rus. Një Rusi më e fortë, thot ai, do të trimëronte Serbinë dhe vendet si Bosnia apo Mali i Zi do të rrezikoheshin nga kjo që e quajti ambicie ekspansioniste e Serbisë.
Në të momente do të lidhemi me kolegun tonë në Prishtinë, Tomora Avdia, për të mësuar më shumë lidhur me këtë deklaratë se si është pritur ajo. Përshëndes Tomor, fillimisht si është lexuar kjo deklaratë e Kurtit sigurisht në Kosovë, por edhe nga aleatët? Kryeministri Albin Kurti në një deklarim që ka pasur dje ka deklaruar se mbështetja ose mbështetja për Ukrainën dhe të drejtën e saj është shumë rëndësishme nga perëndimi dhe perëndimi duhet të jetë i bashkuar në këtë aspekt dhe kjo përbën një rëndësi të madhe jo vetëm për atë rajon, por për rajonin tonë. Pas një të kundit të Rusia do të tërmëroj Serbinë për të marur hapa, jo vetëm destabilizuës, po ndoshtë edhe për shkatruës për të gjithë sigurinë në rajonin tonë, duke përfshirë këtu Bosnjën, Kosovën, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut. Këto deklarimet e Kurit zakonisht janë lexuar si një lloj fakti të zhvillimit në terren edhe për arsye se këto kërcënime të Serbisë vazhdojnë të jenë prezente për sigurinë jo vetëm të Kosovës, por të gjitha vendeve të rajonit të Ballkanit, duke marrë parasysh edhe veprimet e saj ekspansioniste në këto shtete, por edhe garën armatimeve që ka zhvilluar ky shtet gjatë viteve të fundit dhe e bazuar në tentimin e destabilizimit të vazhdueshëm të Bosnjës dhe sulmin e terroristëve të një viti më herët ndaj vendit tonë. Pra kjo, po themi, kam bon alarmi, është një fakt i ri shtesë që është lexuar dhe nga faktorët e sigurisë si rajoni vazhdon të ketë ndikim të madh rus dhe janë përball një fakti që ose do të ketë mbështetje të madhe për rajonin tonë nga Bashkimi Evropian dhe Bashkuarët e Amerikës, onë të kundërt jemi të rrezikuar për një shkarje të jo vetëm të sigurisë, por të zhvillimeve të tjera. Gjithë kjo pasyra asaj çfarë ka theksuar kryeministri Kurti është një realitet i cili viteve të fundit është lexuar edhe në aspektin e sigurisë, diplomacisë, po dhe veprimet e hapave, duke kthyer këthe në një mbështetje konkrete. Shteti i Kosovës është vlerësuar në një edhe në gjatë një takimi që është zhvilluar një ditë më herët partneriteti i forcave të sigurisë së Kosovës në raport me ushtritë e NATO-s, se shteti i Kosovës ka kontribuar thellësisht në mbështetjet e luftës në Ukrainë, duke trajnuar, mbështetur me logjistike edhe trupat dhe misionin e luftimit në terren atje. Pra këto kanë qenë një lloj pasyre përmbledhës sa i përket kësaj deklarate dhe këtyre leximeve të deklaratave që kanë ardhur pas kësaj deklarimi që ka pasur kryeministri Kurti. Në qartë. Dua të ndalem në këtë lidhje drejt për drejt me ty Tomore dhe në një tjetër çështje, është presidentja Vjosa Osmani që do të përfaqësoj Republikën e Kosovës në samitin e krerëve shtetëror të frankofonisë në Francë. Një udhtim i rëndësishëm ky, pasi kemi parë muaj më parë flirti, nëse mund ta themi kështu, në thonjzat Macron me Vučić me vizitën e Macron në Serbi. Gjithashtu ka mundësinë edhe për të shprehur shqetësimin për armatosjen e Serbisë zonja Osmani. Cila është agjenda që do të ketë pikërisht presidentja e Kosovës në Francë? Po, presidenti Vjosa Osmani ka marrë ftesë nga presidenti Macron për të marrë pjesë në këtë summit. Ajo mbrëmë vonë ka pasur një takim me përfaqësuesit e lartë të komunitetit shqiptar që jeton në Francë, ku ka theksuar rolin e rëndësishëm që ka pasur kjo diasporë në marrëdhënë dypalçe, por edhe për zhvillimet që nga vitet e 90-të deri në sot. Zonja Osmani ka theksuar faktin se pa mbështetjen juaj nuk mund të kishim arritje të rëndësishme të cilat i ka arritur shteti jon edhe pas pavarësimit. Ajo i ka mshuar faktit se ne si shtet do të bëjmë hapa konkret për të ruajtur këtë lloj bashkëpunimi, jo vetëm me shtetin e Francës, por me të gjithë shtetet e perëndimore. Presidentja ka bërë thirrje edhe një herë në shqiptarëve që jetojnë atje që të investojnë në vendin tonë dhe të jenë të fuqishëm në atë çfarë pritet në vitet e ardhshme, duke përfshirë këtu rritjen dhe zhvillimin ekonomik. Presidentja pritet gjatë disa muajve të ketë takime bilaterale, duke përfshirë këtu edhe kokë me kokë me presidentin Emmanuel Macron për të shprehur të gjitha shqetësimet, jo vetëm me që vinë adresë e sigurisë së vendit tonë, por dhe rajonit, çfarë është një çështje shumë rëndësishme dhe sensitive për zhvillimet e brendshme të këtushme, por edhe ajo çfarë e pret vendin tonë edhe pas rinisjes së shpejtë të dialogut i cili pritet të fillojë ndoshta nga gjysma e vjeshtes për faktin se Bashkimi Evropian ende nuk ka rivendosur qeverinë e saj për të shtyrë më përpara hapin e dialogut, çfarë është kërkesë e bashkisë ndërkombëtare, duke përfshirë këtu Francën, Gjermanin dhe një shtete tjera perëndimore. Në qartë. Mirë, të marr shumë faleminderit për gjithë informacionin që përcollën nga Prishtina. Thank you.
Izraeli ka lëshuar sulmin më masiv ndonjëherë drejt Libanit. Një shpërtim i fuqishëm është raportuar pranë aeroportit të Beirutit. Në shënjes të rishte lideri i ri i Hezbollahut. Izraeli vendos në shënjestër liderin e ri të Hezbollahut në Liban. Ushtria shtetit hebrej ka shtuar sulmet ajrore në vendin fqinj me një shpërtim masiv të raportuar në jug të Beirutit. Një raketë raportohet ketë rënë jo shumë larg aeroportit ndërkombëtar të kryeqytetit të Libanit, pranë Dahie, që konsiderohet një bastion i Hezbollahut. Pavarësisht sulmit, aeroporti po operon normalisht. Zyrtarët izraelit konfirmuan për mediat amerikane se shënjestër e këtyre bombardimeve ishte Hashem Safiadin, njeriu që mendohet se ka marrë drejtimin e grupimit që mbështetet nga Irani. Gjendja e tij shëndetësore nuk dihet. Ministria e Shëndetësisë e Libanit njofton se 37 persona janë vrarë nga inkursioni toksor dhe sulmet ajrore të Izraelit në 24 orët e fundit, duke çuar bilancin total të viktimave në më shumë se 2000, që prej tetorit të kaluar. Një sulm ajror i Izraelit ndaloi trafikun pranë pikës kryesore kufitare Liban-Siri, tha një zyrtar në Beirut. Dhjetra mijë njerëz janë larguar nga kjo pikë kufitare, ndërsa 1 milion qytetar të zhvendosur po kërkojnë një stres të sigurt nga bombardimet. Ushtria izraelite tha se 10 predha u lëshuan nga Hezbollahu drejt qytetit verior të Haifës dhe rajonit të Galiles. Shumica prej tyre janë shpërthyer në ajër nga mbrojtja e shtetit hebre. Do të ndalemi tani te lajme. Thank you.
Thank you.